Constantino Marcos, instituzione terriera, è stato attuare l'ondime, giovane, fuori. Io sono andato in linea perché sto facendo l'altro. Vinha aí, nós estamos bem na cidade. Se é cá, é violino, melhor.
Bavari mund të ketë rimosi aty sipër masave. Kështu që fëmijët kanë probleme që nuk shkojnë dot te shkolla. Pastaj nuk vetëm pasaj te shkolla që nuk ka. Rrapa nuk kanë çesorë, nuk kanë shësh, nuk ka mësues në shtetës. Me shkollën mirë, nuk po them vetëm të shkollë një orë, sa do logjisë, vend, përqendrimi nuk e ka. Do që të mësot me fëmijët të tjerë, pra vaj, mosha ti me moshën e fëmijës time, eshin qik, i bia i 12 vjeç, ata jam nga 8 vjeç. Jemi në prag të fillimit të shkollës, edhe dy javë shkolla fillon për të gjithë fëmijët e Republikës së Shqipërisë. Dhe ndërkohë që për këta fëmijë nuk është folur ende se çdo bëhet. Këta fëmijë përballen me vështirësi çdo ditë. U përballen me vështirësi nga fillimi i pandemisë. Nuk u shfaq ose nuk u bë qartë asnjë lloj strategjie se si do të procedohet me këta fëmijë. Nuk u bë qartë asnjë lloj informacioni se si shkoi, se sa ishte efektiviteti i mësimit online të këtyre fëmijëve, pra të fëmijëve me nevoja të veçanta. Problematika që fëmijët që prindrit e këtyre fëmijëve shfaqen sot ishin nga më të shumtë, duke filluar që nga mungesa e logopedistëve, që nga mungesa e transportit, pamundësia e transportit që ata kanë për të çuar fëmijët e tyre drejt ekspertëve që të cilët i kanë të nevojshëm, nevoja e jashtëzakonshme e socializimit të tyre të cilën e ndjen edhe gjatë kohës së pandemisë. Dhe si do të përballojnë këta fëmijë sot? Pas dy javësh, vështirësi të cilat ata kanë, të cilat i kanë të përhershme, por shtuar këto dhe nevojat të tjera për të mbrojtur për shkak të COVID-19. Pra, të gjitha këto, për të gjitha këto të cilat ne folëm me prindrit sot, nuk është shfaqur akoma asnjë strategji, asnjë informacion se si do të procedohet me këta fëmijë, se si këta prindër do të çojnë fëmijët e tyre në shkollë në datë 14 shtator. Kjo që shfaqet është thjesht një show propagandistik i ministrës së arsimit, i ministrës së shëndetësisë dhe i Edi Ramës. Ajo që me cilën u përballëm ne sot dhe ajo që dëgjojmë në takimet që kemi pasur të vazhdueshme këto ditë, në takimin që kishim sot me prindrit e fëmijëve me nevoja të veçanta, është një realitet komplet ndryshe i show propagandistik që ata që qeveria shfaq çdo ditë. Veç pak ditë na ndajnë nga fillimi i vitit të ri shkollor. Qeveria, ashtu sikur se veproi për pandeminë apo veproi për tërmetin, nuk ka plan. Nuk ka strategji. Nuk ka buxhet për të siguruar kushtet të nevojshme për të gjithë fëmijët në respekt të protokollit dhe të udhëzimeve specifike për të respektuar pra distancim social apo protokollin e sigurisë në një situatë pandemie. Mendoni pak për këta fëmijë që nevojiten akoma më tepër masa shtes. Ata, për këta fëmijë nuk flitet. Këta fëmijë janë inexistent për këtë qeveri. Kjo është arsyeja që unë, Oriola dhe kolegët e mi vendosëm që të bëjmë këtë takim për të bërë zëri tyre, për të bërë fjala tyre. Problematika që u ngritën ishte që nuk ka mësues ndihmës mjaftuar. Ço do bëhet me fëmijët që kanë nevojë për mësues ndihmës? Qeveria s'ka marr asnjë mas për të kontraktuar mësues shtesë. Nuk ishin specialistët e nevojshëm, logopedistët e nevojshëm, apo specialistët fushave të tjera që nevojiten për një shëndet më të mirë, barvatje më të mirë të këtyre fëmijëve. Pra, problematika të shumta, mungesat akoma më të shumta, nuk dihet se si do bëhet transporti, mungesa e transportit ishte problem për të gjitha familjet e këtyre fëmijëve, nuk ju sigurohet transport, nuk sigurohen as bileta falas, edhe në për autobus dhe apo në transportin publik. Dhe kjo i bën këta prinder që shpesh herë të mos mund të qojnë fëmijët e tyre edhe të qëndra e vetme ditore lira, e cila edhe ashtu është në munges kapacitetesh të nevojshme. Pra ne si Parti Demokratike kemi qenë çdo ditë në teren, e kemi ngritur shpesh herë mungesën e politikave nga ana e qeverisë në mbështetje të fëmijëve me aftësi ndryshe, në mbështetje të fëmijëve dhe të familjeve të fëmijëve me aftësi ndryshe. Ne do vazhdojmë të jemi në teren çdo ditë, do vazhdojmë të ngrejmë zërin për në mënyrë që qeveria të shkundet dhe të marrë çdo mas të mos ia lërë rastësisë, por çdo mas e nevojshme për të siguruar një mbarvajtje shkollore ku të sigurohet
vajtja fizike e fëmijëve me arsye ndryshe në shkolla duhet të merret para datës 14. Asgjë s'duhet të lihet datës 14, asgjë nuk duhet të lihet rastësisë. Politikat e qeverisë, masat e qeverisë duhet të ndërmerren para datës 14 në mënyrë që fillimi i vitit shkollor të mos kthehet në një katastrofë shëndetësore, ashtu sikurse u shndërrua edhe kish menaxhimi i pandemisë.